Partia e Lirisë është e vendosur që të japi fund kësaj loje që bëhet me gjithë qytetarët shqiptar në këtë vend. Për sa i takon marrjes peng të tyre përmes lejimit të ndërtimeve pa leje dhe pasaj peng marrjes për arsye elektorale, për arsye korruptive që u bëhet qytetarëve në radhë parë, për që u bëhet edhe si përmarrësve të ndryshëm. Tani është e qartë që mas 10 vitesh nuk mund t'i ankohet askujt për gjithçka ka ndodhur pa leje gjatë kësaj periudhe, se janë 10 vite nuk janë pak dhe kjo është një lojë që nuk funksionon më. Ndaj për t'i dhënë fund kësaj pengmarrje, ne jemi vendosur të depozitojmë së shpejti një ligj për legalizimet në kuvendin e Shqipërisë, në mënyrë që gjitha ndërtimet e kryera pa leje deri më sot, përsa i takon qytetarëve të legalizohen dhe të bëhen pa pagesë, përveç atyre ndërtimeve të cilat janë realizuar mbi veprat të infrastrukturës publike, pra ujësielca apo kanalizime apo veprat të tjera infrastrukturore, në mënyrë që qytetarët të shpëtojnë njëherë e mirë nga makti, presionit edhe i shantazhit nga shteti i tyre, nga qeveria e tyre dhe nga patronazhistët e rilindjes për këtë problem që ata e kanë dhe që për cilin përgjegjësinë në radhë parë ka vetë shteti dhe kanë institucionet përkatëse që kanë pasur për detyrë monitorimin e situatës në terren.